Me një fëmijë një vit e gjysëm po sillet me helikopter nga Saranda drejt Spitalit të Traumës në këto momente pasi dyshohet se ka konsumuar aksidentalisht metadon që e përdorte daja e tij. Ngjarja ka ndodhur në Delvin. Fëmia me baba italian dhe nën shqiptare kishin ardhur me pushime dhe qëndronin pranë familjes së gruas në Delvin. Sipas dëshmisë së prindërve, aty fëmia ka gjetur dhe ka konsumuar metadonin që përdorte daja e tij, ndoshta kundërversisht nga lëndët narkotike. I miturri u dërgua fillimisht në spitalin e Sarandës, nga ku më pas u vendos të transferohet në Tiranë për trajtim të specializuar. Burime nga spitali thanë se fëmia ndodhet në gjendje të stabilizuar. Policia e Sarandës konfirmoi se ka nisur verifikimet për rastin.